Zotja Arifi, përshëndetje. Përshëndetje. Një iniciativë interesante, por a e keni konsultuar më herët me dy kryeministrat? Po, në fakt, kjo iniciativë është tani më 2 vjeçare kështu në mënyrë zyrtare, por është edhe më vjetër në mënyrë publike. Kjo iniciativë bazohet në atë që të ndërprejmë neglizhencën politike dhe qasjen ndaj Luginës e Preshevës në mënyrë kështu konkrete, për arsye se dashuria për vendin edhe vullneti për të ndihmuar do të materializohet fundi-fundit edhe me projekte të cilat kërkojnë edhe mjete. Për ndryshë ne e shohim në Serbi në vitet e fundit që është një qeveri serbe e cila me qindra miliona euro dhe, apo dollar çfarë do koftë investojnë në minoritetin e tyre në Republikën e Kosovës, në bazë të kësaj na duhet të balancojmë qasjen politike nga shteti anë Shqipëri dhe nga shteti jonë Republika e Kosovës, që të balancojmë qasjen dhe minoritetet të tyre. Ne jemi minoritet i cili gjendet në Serbi, jemi minoritet këtu autokton, por i cili është i shkelur, i diskriminuar edhe i nënçmuar, i anashkaluar, i neglizhuar në gjitha format të ndryshme, nga gjitha sferat, qysh nga arsimi, qysh nga drejtet e njeriut, qysh nga zhvillimi ekonomik, zhvillimi përgjithshëm në gjitha sferat e tjera. Dhe këtu ne me forcat e tona, si Luginë e Preshevës, nuk mujtëmi t'i dalim për balë. Kërkesa jonë, pra, tani që 2 vjetë gjysëm, por zyrtarisht që 2 vite, është koordinuar edhe me kryeministrit në Shqipëri, Edi Rama në këtë kontekst e ka përkruar fuqimisht, gjithashtu edhe ministri jashtëm Gencakaj e ka përkruar qysh nga fillimi, por i kemi pasën këto lëvizje politike në Republikën e Kosovës me zgjedhje të një pasnjëshme dhe ndryrime të qeverive të cilat nuk kanë mujtën pastaj edhe të jenë në nivel të përcjelljes së kërkesës tonë. E tashmë në fund kemi arritur në një moment se që sot në takimin e dy qeverive të mirët vendimi për fondin kombëtar të solidaritetit me Luginën e Preshevës, dhe ne kemi bërë të qartë që ky fond do të më qenë dinjitos. Nuk bëhet fjalë këtu për qindra mijë euro, por do të më bëhet fjalë për disa miliona euro, e 5 milion euro, 3 nga Shqipëria dhe 2 nga Republika e Kosovës, janë një minimum të cilën ky fondi do të përmbajë. Mendoni se është e realizueshme? Unë kur i shoh që i kemi përfaqësuar 3-4 milion euro reprezentacion në Republikën e Shqipërisë në buxhet dhe i kemi edhe një 2-3 milion euro në Republikën e Kosovës me reprezentacion në hangër darka, me nejtë në për hotele, me bo vizita dhe tjera. Atëherë, jo që mendoj që është realizueshme, po do të jetë realizueshme. Do ishit i zhgënjur nëse nuk do të ishte fondi që ju prisni? Nuk ishte, si me thonë, jo i zhgënjur, po është anglisht i thoni që piti, do më thonë një farloj forma me treguni nivel të tilë shtetëror. Do thotë, populata ime në Luginë të Preshevës ondron për Shqipëri, ondron për Shqipëri të madhe, dhe kur ondron në këtë formë, atëherë duhet të kthej ato diçka mbrapa ndaj popullatës sime. Na kemi dhënë kontribut në luftën e Kosovës në mënyrë kështu direkte, çfarë do kohë forma financiare me miliona euro, apo edhe me jetra të veteranëve tonë të luftës, na kemi dhënë pjesë edhe në organizimin e luftës, na kemi qenë pjesë të gjitha proceseve kombëtare, shqiptare, qysh që din start, pi kur filluar këto procese nga të gjithë ne, na kemi qenë pjesë në themelimin e Republikës së Shqipërisë, në Idris Seferin, na kemi qenë pjesë në lidhjen e Prizrenit, dhe kështu me radhë, unë besoj që nuk duhet të na zhgënjejnë më në 2020-ën me një fond me 5 milion euro, të cilët një donator ose disa donator mujtën ta grumbullojnë në disa shtetet të jashme. Unë mendoj, pra të dhe thash pak më herë, që 5 milion euro është një minimum për një shtet i cili tregon strategji të thellë kombëtare dhe i cili kontekstualizon politikët e saja në kuadër të zhvillimeve mes Serbisë dhe mes Kosovës dhe i cili, apo të cilët, dojnë të balansojnë politikët e tyre kundrejt Serbisë, spaku në këtë pikë. Spaku
të bëjmë një balancim të përkrajës e minoritetetve të ndërselta, Shqipëria dhe Kosova në Serbi, dhe Serbia që është duke bërë më vetëm me pa vetë askënd në Kosovë. Për çfarë do të përdorej ky fond nëse sot Rama dhe Hoti do kenë vullnetin për ta bërë realitet? Çfarë keni projektuar ju si nevojë e menjëhershme? Dhe fondi nuk është vetëm që të dërgojmë pare në një farloj formë në login të Prishtinës. Fondi është një pjesë e një strategjie apo edhe një mekanizmit më të gjerë, që fillon edhe me një zyrë ndërlidhëse, gjë të cilën vetëm e ka themeluar kryeministri Hoti në këtë javë, që do të themelohet pastaj edhe me kryeministin Rama në Shqipëri, zyrë të cilët duhen të jenë në koordinim me komunat në login të Prishtinës, bëhet fjala për Prishtinë, Bujanac edhe për Medveç, zyrët të cilët bëjnë pjesë në një bord, duhet të krijohet një bord i përbashkët, i cili bord merr vendime pastaj për prioritetet në vitin e ardhshëm që duhet të investohet, dhe e cila janë ku marrin pjesë edhe komunat Prishtinë, Bujanac edhe Medveç në atë bord, dhe i koordinojnë projektet pastaj. Ne këtu kemi nevojë në gjitha sferet, ne kemi për momentin pandemien globale me COVID-19, po nuk kemi spital. Neve janë të na vdekur qytetarë tonë të infektuar në për Vraj, Nish, Beograd. Nuk e dim qartë se qysh trajtohen aty, apo nuk trajtohen. Ne kemi nevojë për zhvillim ekonomik, për arsye se kemi 50% pa punësien të lartë. Dhe në këtë kontekst, edhe këtë fond mujtët të japë subvencione në drejtim të bizneseve lokale tona, këto të veqë dhe të mesme, që të zhvillojnë edhe më shumë ekonominë, që të rrinë shqiptarë këtu edhe mos të shpëngullin. Ne kemi nevojë për zonën industriale të përfundojmë. Kemi filluar fazën e parë, fazën e dytë jemi në procedim në sipër, por nuk përfundu ende, dhe duhet të krijojmë infrastrukturë pikrisht për bizneset nga jashtë të cilët vinë këtu edhe investojnë. Në këtë formë, ne kemi një popullat të cilë është në një mos të madhe me mbështetje sociale. Dhe në këtë mbështetjen sociale, në nuk mujtëmi të sigurojmi vetë me bugjetin tonë. Me bugjetin tonë apo mundohemi Po, nuk ju dëgjojmë mirë në këto momente. Po. Tash, ndihemi? Po. Okej, ne kemi shkollat të stërvjetuara, mbi 50-60 vite nuk janë renovuar. Këto shkollat do të renovohen, të krijohen ambiente të mira, kualitative për nëzënësit tonë. Do të thonë, kemi nevojë në gjitha sferet. Nuk është që vetëm Prishtina ka nevojë. Ne kemi nevojë edhe në Maqedoninë, ne kemi nevojë edhe në Malzi sidomos. Na ndoshta kemi nevojë edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, nuk e dim në këtë, por unë po flas për loginën e Prishtinës, dhe unë po flas për një çështje të cilë duhet ta ketë shteti am, sidomos bazuar në kushtetut që duhet i trajtojë edhe të kultivojë jetën shqiptare të shqiptarëve jashtë kufive të Shqipërisë, dhe në bazë të kësaj është kërkesa, dhe gjithashtu është pak, të ne thuhet në Prishtinë, është pak inati, kur Serbia investon me qindra miliona euro, deri me tani thuhet që mbi 500 milion euro janë investuar në Kosovë dhe përgjithësi në veçanti në veri të Kosovës, tash janë të ndresh një cela lagje me shtëpia për sërbët në Kosovë. Du të shofë edhe këtë, unë e shofë kryeministin Rama, që ndërton shtëpia në Shqipëri, kur ndërton shtëpia në parë në Prishtinë. Shtu që në këtë kontekst, këtë fondi nuk është vetëm pare me dërgu, po është një strategji e thellë, kombëtare, e profesionalizuara edhe me ndikim afatgjatë. Faleminderit shumë, zoti Arifi, shpresoj që zëri juaj të dëgjohet sot. Faleminderit shumë, Olivia.